Një nga ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka qenë i zhytur në borxhe dhe kjo ka ngarkuar shumë dhe ka shqetësuar shumë. Edhe ka hyrë një ditë pejgamberi në xhami dhe ka pasur mërzitur, edhe i ka thonë çfarë ka mërit, ka thonë borxhet o i dërguari i Allahut. Andaj i tha, një dua më të thonë, çse thua Allahu xhallahu ala ti largon borxhet. Cila është ajo? Allahumma aghnini bihalalika an haramik wa aghnini amman siwak. O Zot, aghnini. Kjo aghnini, do të thonë më jap, më dhura, më pasura me halalin tënd që më mjafton mos më ron haram. Shiko edhe në borxhe, shiko ka pas borxhe, ka pas gale, ja ka kujtuar që lepe me halal. Se shumë njerëz për shkak të borxheve, për shkak punëve, tani ma kallaj i bin ka haram apo. Ju lutë Allah xhallahu ala që me halal me kthjellën. Edhe çka u aghnini amman siwak, edhe Zot më bë të pavarur për çdo kujt pas të jap. Shikoj, jem shpëruar ku pas nevojë për këtë njeri me mnimu ka pak, mas saj veç për ti bënë më pas nevojë. Andaj, ky sahabi nuk ka shku ditë duke lutur me këtë dua që Allah xhallahu ala të më ka qenë udh me ila gjitha borxhat. Po çu nuk ti mundson se është elgani o Allah. Prandaj, kjo bën që besimtari ta lutë Allah xhallahu ala që të jetë i varur veç për ti apo. Që të ketë varësi veç për Allah xhallahu ala.